Ministria e Drejtësisë është në pritje të aktgjykimit të plotë të gjykatës kushtetuese për të proceduar me ndryshimet në projektligjin për byrën shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Kushtetuesia javë më parë rrëzoi këtë ligj duke vlerësuar disa nganenet kundërkushtetuese. Në një përgjigje me shkrim nga Ministria e Drejtësisë kanë thënë se janë duke punuar në adresimin e çështjeve të ngritura nga kushtetuesia. Pas njoftimit të gjykatës kushtetuese në raport me ligjin për byron, Ministria e Drejtësisë është duke punuar për adresimin e çështjeve në projekt ligj. Është e rëndësishme që aktgjykimi të publikohet sa më parë, në mënyrë që të sigurohemi që i kemi adresuar të gjitha çështjet e ngritura. Por nga Lëvizja Fol thonë se ministria do duhej që të ndryshonte në tërsi ligjin dhe duhet që të ndryshoj edhe grupin punues. Duhet të bëhet me hartues të rinjë ligjor, pra hartues të cilët janë profesional në punën e tyre dhe e din mirë se çfarë është një ABC e ligjeve, nëse mund të theme, sepse kemi parë që shumë prej çështjeve të cilat i ka kontestuar gjykata kushtetuese, me të vërtet kanë qenë shkelje kushtetuese. Njëjt shprehen edhe nga GLPS, të cilë thonë se duhet të pritet aktgjykimi i plotë i gjykatës kushtetuese që të adresohen gjetjet. Ndërkohë që ish sekretari Ministrisë së Drejtësisë shpreson që vendimi i plotë i kushtetuesës të mos marrë shumë kohë, me që do të shkaktonte vonesa në procedim të ligjit. Përpilimi përkatësisht shkrimi i aktgjykimit nuk do të marrë shumë kohë për faktin se i njëti duhet besojmë që në rastin e shqyrtimit përkatësisht miratimit, përkatësisht vendosit nga në gjyqtarëve, ai vetëm ka qenë një draft. Përmes telefonit nga gjykata kushtetuese, televizionit i kanë thënë se janë në hartim të aktgjykimit të plot, por se nuk mund të flasin për kohën se kur mund të jetë i gatshëm. Ky projekt ligj u miratua në shkurt të 2023-s, por PDK-ja e dërgoi atë për vlerësim në gjykatën kushtetuese.